Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Do shpëtoni, kjo është e vetë mja recet që lufton mushkonjat në mënyrë naturale. Vera është e mahniqme, më shumë dit, netët e ngrohta, zdjarën në brek të detit, piknik dhe mushkonja. Si pas ekspertëve, mushkonjat të rëndite në kryet të listës për më të bezditshmet, pizkuese, thumbuese dhe të japi një kryetje të cilat janë të mjaftueshme si arsye apo jo. Gjyrat që tërheqin mushkonjat janë loj i gjakut. Tipi 0 është preferenca personale shumicës të mushkonjave. Acidit laktike, djerësa, temperaturat më të larta të trupit dhe faktorët gjenetik luajnë në këtë, lojet të caktuarat të baktereve të lëkurës, konsumimi i alkoholit, shtadzarnia dhe në e veshëve tuaja, në e kuqe, e zezë dhe erët. Ka një mënyrë për t'i shmangur ato dhe për të shpëtuar nga pizkimet e pa dëshirueshme. Provoni këtë recetë populore. Në një kavanoz, shtoni disa feta limoni, disa feta lim, 2 dek të rozmarinës dhe rreth 7 dhe në 10 pika vaj limoni. Mbushën pjesën tjetër të kavanozit me uj dhe vendosni një qëri të ndezur në krye. Në verë të gjithë duham të kalojmë shumë ko në ajer të pastër të ecim në park dhe të shiojmë gjelbërimin dhe lullet. Por, mushkonjat mund të ashkaterojnë edhe pushimet më të mrekullueshme. Këtu do t'ju tregojmë tre recetat me aromat naturale që do të trembin mushkonjat që largë, kështu që ju mund të shioni këna qësti të verës. Përzdini plur vanilje me pudrë për fëmi në raportin një dërë në djetë dhe aplikoj një atë në të gjitha pjesët e hapura të trupit tuaj. Gju gjithashtu mund të përzdini vanilje me uj dhe të vendosni në një shishe me sprocim dhe më pas të lueni të gjithë trupin tuaj. Vendosni 5 gram thelpinj karafili në një gotë me uj dhe vlojni ato për 15 minuta përzdini 10 pika të këstaj substance me një luk gjele të gjdo parfumi që përdorni dhe më pas së përkateni në trupin tuaj. Lullet e kamomilit janë një ilaci vjetër naturor kundër mushkonjave. Lullet e thata dhe gjetet e këstaj bime ndikojnë në qelizat nervore të insekteve. Ju mund të vendosni vetëm disa grumbëj të vejgjel kamomilë rreth banesës ose shtëpis të uaj. Disa mënyrat të thjeshta, si të mbani largë mizat gjatë verës, është verë edhe gjatë kësaj periude ato që na bezdisin dhe na shqetësojnë mësë shumëti, me përja të vapës dhe të nëzetit, janë edhe mizat apo mushkonjat. Këtu do t'ju tregojmë disa mënyra se si mund të shpëtoni nga këto insekte dhe të bëni një gjumë të qetë në drek apo të rrini pa u bezditur në ambjente tuaja familjare. Ngrini një kurt me lëngë shkumëzues për enët, hidhni 2.5 cm sa pun të lëngëshëm dhe sa më shumë të mundeni në ujë. Përdorni një, një ilaç e nësh me aron frutash për rezultate më të mira. Një ilaç e nësh me mol apo me limon mund t'ju hy shumë në pun. Shtoni një ose dy pika u thull molle nëse dëshironi të mbysni sa më shumë njiza. U thulla e molës i të rreqa to. Hithni pak lëngë natural për mbytin e njizave në një shishe të sprucuar. Hidhni në të edhe pak piper të kush dhe shpërkatin një zonat, ku mendonis dhe futen mizat. Në dritare apo në dyre që mund të kenë kryuar edhe të qara. Era e piperi do t'imbaj largë. Ka disa bimë që imbaj një largë mizat. Ato nuk i kanë qejth aromat e livandës, bërzdi loku dhe të mentes. Vendosni në një dhomë një flet nga këto bimë, ose edhe një gjethe domateje. Digjeni ato nëse doni dhe keni për të parë që këto insekte nuk do t'ju shqetësojnë. Jemi në javët e verës ku mushkonjat kanë njësor të shfaqen netëve të nxehta dhe ditëve ku vetëm rriten temperaturat. Të gjithë mundohemi që të gjejmë në mënyra natyrale për t'i zhdukur ato e të shpëtojmë prej tyre por në fakt është pak sta e vështirë. Mushkonjat janë insekte të cilat prishin çdo gjë. Këtu do t'ju tregojmë disa nga mënyrat më të thjeshta të cilat do t'ju mbrojnë nga mushkonjat pa pasur nevojë e kimikateve që keni blerë deri më tani në supermarket. Këtu do t'ju tregojmë mënyrat dhe jemi të sigurt që kanë për t'ju shërbyer dhe do t'ju bëjnë të shpëtoni një herë mirë nga ky tmerr. Bimët natyrale. Bimë të ndryshme natyrale mund të shërbejnë më mirë se sa ilaçet kundër mushkonjave që blini në market. Madje do të jetë edhe më e këndshme për ju, sepse do zbukuroni kopshtin me bim. Edhe nëse jeni në pallat, ju disa bim të vogla mund t'i mbani edhe në balkon ka lojët të ndryshme që ju mund të vini si pas shies të Rozmarin, hudhër, livando. Spërkatës me arom livandoje. është shumë e rekomanduar të blihet një spërkatës të tjilë sepse është më e thjeshtë për ta përdorur. E shpetë kur ju jeni maskuar nga mushkonjat. Qirin të ndezër. Mbajnë një largë mushkonja ditëve të verës duke për aromën e tyre. Uthu molle është e ma se sa e dobishme, është uthulla e mollës. Shumica e njerësve kanë edhe në shtëpi, kështu që nëste vëndi juaj sulmohet papritmas nga mushkonjat, ta një e mësua të zgjidhjen. Uj me sapun, pun, nëste kaloni shumë kone në borin tuaj, Për darka familjare ose vetëm për të ledzuar, një liber jashtë vendosni një pjatë me uj dhe sapun aty pranë. Pas disa koshë do të shikni se si mushkonjat do të mbyten të pjata me uj. Dhe librin do e ledzoni pa u pizkuar nga mushkonjat. Hudra Si pas disa shembujve të bërë ka rezultuar se po të hani pak hudhër, aroma që ajo ka mba në larkë mushkonjat. Për ata që e kanë qef hudhërën, është, është zgjidja më e mirë, por ata që u rejnë duhet të dinë se është më mirë të hash pak hudhër, se sa të duroshë dhimbjen që shkakton pizkimi i mushkonjave. Tradicionalisht, egzistojnë edhe kurat e shtëpisë të gjysheve, që vazhdojnë të këshillohen edhe sot për të shpëtuar mushkonjave dhe pizkimeve të tyre të bezditshme. Kripa Ajo është e do bishme për lehtëstimin e kruajtjes, mjafton të lag një pakuj si përfaqet e pizkimeve dhe më pas të vendosni butëstisht në bitok krip, bikarbonat natriumi. Ju duhet të përgatisni vetëm një masë të përbër prej bikarbonat të natriumit dhe ujt dhe të aplikonja të në zonat ku ju kanë pizkuar mushkonjat. Kruajtja do të shduket në një kohë mjaft të shkurëtër. Limoni, ju mjafton vetëm të prisni, një fetë limon dhe të kaloni në për zonat ku është kaktuar kruajtja dhe kruajtja do të shduket me një herë. Për të mbajtur mushkonjat larg nga shtëpia jua, ju mund të përdor një arom limoni, do nga ato të cilat vendos në prist, pra ndritareve dhe balkoneve. Nësë të doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qëto dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin derit që e pa të video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.